Festa e apetares është ngjarja më e veçantë në jetën e të gjithë fëmijëve të klasës së parë. Duke mësuar shkronjë pas shkronje, numër pas numri, nxënësit arrin të shkruajnë dhe të lexojnë për të nisur më pas rrugëtimin e dijes në universin e madh, në botën e magjishme të librit dhe shkencës. Sot, nxënësit e klasës së parë në shkollën 9-vjeçare Migjeni të Durrësit përjetuan emocionet më të bukura. Ata kur orzuan përfundimin e librit të apetares me një fest siç është bërë 3 ditë. Prindër, mësues, gjyshër dhe gjyshe u bën pjesë e kësaj feste, e cila u zhvillua në mjediset e Qendrës së Kulturës Aleksandër Mojsiu. Njëri pas tjetrit, fëmijët përcollën recitime dhe këngë sipas shkronjave të alfabetit. Si artistë më dhenj, ata interpretuan përpara të pranishmëve. Më pas, të gjithë nxënësit morën certifikatat e paraarsimore të jetës së tyre, duke i fokusuar këto momente me foto familjare. Urime të gjithë nxënësve për festën e abetares, shkëlqefshi gjithmonë në mësime dhe në jetë. Urime dhe për mësueset e palodhura, Bedrie Picari dhe Blerta Stefa, mirënjohja kryesore shkon për ju.